Ashtu, atë kam thonë, atë kam thonë, se ashtë si ashtë shkodra. Për atë zërë, dhe në ca dhime për lojtë, në ca dhime. Unë nuk du më dukë, sigur, jam do më në gjoha, po vesë du më jo thonë, disa të treqit. Por atë se me një atë jom kisha hukë gjithë shok, s'ki gjas, sa shpresa, as tarë më dosë gjok. Edhe, me besim zot në gedi, edhe me kom mullje ja dola, jam sot të para jush, jam me i vajzë për gullushme. Jam të bo, për jirë vërdes, jam të bo një jetë që i arroj me shpirë tonë, dhe ta keni gjithë cili për jush. Unë shumë shumë djemë të tash edhe parë që i majmë nëmë që i shkëllqet e dorën nga këtë temi këto se i këshishim gjithë qyra të shtunë, se ishim të vegjel, shtët ishtë që janë tanë shumë mirë, me punë, me gjithka, dhe unë kam qenë me batë. Për bullë të si ndasëm, se përja parë. Alër, të dojë e po, e s'pa, ta unë sa zanë e s'pa po atalë, e? Po atalë. Ata kurse gru në bufa, aja kurse qa. Bufi nga tuja, përse. Jam do të brinë në shkodër. Përsa, si gjysë më në zorë që jam, më ndojë për në sekundoja të jetë, pra në e rrëto, se e kishë bëgarit atje e këtu, me thashtë në bëjmë Thomas anë atje, sa ata një qurë të rinë mënë, se ju jam milë të rinë në rrëmë. A në rrëmë, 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 a në